sono niente rotte le scuse. In attualità di sommo non danno un tec diet, so da mi dici se spreja di un aspetto, so se discutimi sai, per le tingut, e se ne lanci che ha postuo a gira gazerat, poi ne consiste, cade che non stai mezzo indusme per te. Io vado un calcio, ne si pri che mi eri sì, posto essere peser per cento di ugeve, o se peser per cento mbrotjes, shqiptarve, në për gjyqe, në personat të gjyqe, të kanë marrë zonjët. Jo vetëm kaq, por unë kam ftuar një zonjë cila ka një kontribut të veçantë edhe në anën juridike të sindikatave shqiptare, për të diskutuar për të se si do të jenë më mirë këto sindikata. Unë kam ftuar në studio Ariola Alikaj, avokate dhe juristë të sindikatave të me bashkimit të sindikatave të Shqipërisë. Ishte mërë në studio. Përshëndetje, faleminderit për shkesë. Sot kemi një diskutimin gjykatës së sotshme, se thonë që gjabi vendim sot për vettingun. Çdo sot kjo për avokatë shqiptar. Ne si avokat dhe duke se jede pjesëtare dhe mësë avokat dhe penalist me zotin Sajmeris. Po, dhe si bashkë të avokat dhe penalist. Ne kemi bërë dhe shumë aktivitete në lidhje me këtë temë, mbështesim vettingun, por normalisht nuk do të thotë se me qënë se mbështesim vettingun, jemi kundra gjithë gjyqtarve apo prokurorve, por ka dhe nga ata gjyqtarë dhe prokurorë të cilët kanë integritet shumë të lartë dhe gjithashtu mund të flasim edhe për avokatët për këtë pjesë. Pra, jemi pro vettingun. Jo, unë do të filloj këtu, Arjol, se ti, përse avokatët i ka lënë jashtë gjithë procesit të reformës në drejtësi? Se ka një donë, po të shikosh, po ka një fjallë për avokatë. Po, është drejt pyetja juaj, kjo sepse avokatët ushtrojnë profesionin si profesionin lirë, pra nuk janë në shërbimet publike apo të zgjedhur në këto pozicione. Dhe si profesionet të lira, ato janë të nërë, do me thëmë, janë të përjashtuar nga procesi i vettingut. Me gjitha të nuk do të thosë se në të ardhme nuk mund të kryet edhe një proces dhe për avokatët, por momentalisht ky proces ka filluar për pozicione si gjyqtar, prokuror dhe në disa pozicione të administratës ose pozicione të tjera. Gjykata kryetëruese e përgatitur ose zoti Vladimir Kristo ka thënë që vettingu do të fillojë nga politika. Sipas kundërshtimit të një avokate që e një mirë edhe politikën dhe sallën e gjyqit. Çfarë duhet bëjë? Edhe politika duhet të jetë pjesë e vettingut për të pasur politikan me integritet të lartë, me etikën të tyre profesionale dhe për të përfaqësuar sa më mirë personat që i kanë zgjedhur në këto poste, në këto pozicione vendimarse, mund të themi që dhe ndaj politikës duhet të fillojë një proces vettingu. Pra, ju jeni dakord si dhomë avokatisë penalistë ose kështu që ne ky vetting zhvillohet me këtë parlament? Se ky parlament ka probleme për vete. Çdo ditë prokuroria po çon përheqje mandatesh, çdo ditë prokuroria po zbulon dënime, pra ne nuk kemi një vetting ende në parlament. Kjo i takon pjesës së procedurës si do të zbatohet më vonë vettingu, por e mira do të ishte që sa më shpejt të marri formë ligjore pra ky ligj i vettingut, gjithashtu duhet të presim dhe vendimin e Venecias për këtë problem për të çështje, por e mira do të ishte që pavarësisht procedurës, ky të hyjë në fuqi sa më shpejt pjesa e ligjit. Ja hyri në fuqi sa më shpejt. Neve duket sikur i bëjmë një nder e Tiranës, sikur e konsolidojmë. Sepse po ta shikosh këtu do bëhet 30 emra të Fatmir Xhafës, 20 emra të Taulant Ballës, 50 e Tiranës, 75 të LSI-s. Kjo është zgjidhja. Ne nuk mund ta parajgjojmë se si do zbatohet procesi i vettingut, por mund të themi që ky proces do të bëhet më së miri, jo me emrat përveçëm apo me emrat të cilët. Po si do bëhet? Ajo do të aty në këto pozicione shumë kyçe, domethënë, si në gjyqtarë dhe në prokuror, do të zgjidhen në bazë të kritereve të ndryshme profesionale, etikës profesionale që ato duhet të kenë, integritetin moral, gjithashtu dhe pasetimit që duhet të bëjnë në lidhje me pasuritë e tyre. Por nuk mendoj se ne mund ta parajgjojmë sa pa hyrë në fuqi ky proces. Po ja, si mund ta parajgjojmë unë kujdo tjetër ashtu? Kemi një shembull shumë konkret. Sot në gazet është më thjeshta ka dalë që pasuria e gjithë gjyqtarëve të apelit, që janë 81, është shtuar me dorën e tyre 17 milion euro nga 2014 deri tani.
Që po të marrë rrogën e tyre është 9200 euro në vit. Automatikisht, si mbas kësaj, i bie që 100% e këtyre gjyqtarëve të ikin nga vetimi. Unë mendoj se... Do në fillonte, për hirë të së vërtetës, vënd në parë e mbanda Alaudin Mala, i gjyqtarë Saperi, pas ta e ishte zënjën e Sallahu, për atë përse mund. Edhe elektoria që kësit alë pension, të një të një kishin. Pra, se tani dorën emrat, se kanë dhjetë gazetarët sot, nuk i shqenë. Normalisht, pavarësisht se çfarë shkruajnë gazetarët, unë të... Jo, s'ka gazetarët, e ka bërë, kjo ishtë një përfundim, një studim i ambasadës amerikane në ILKPD, ka marrë të gradat e tyre, i ka bërë logarit dhe ka parë, që dhe këta kanë shtuar pasurit e tyre, kanë 3.5 milion euro kredit, 8 digital, dhe kanë shtuar pasurin 17 milion euro. Unë mund të them këtë që për emrat që ju përmendët, me emrat domethënë të përveçëm, këto janë gjyqtarët më të mirë që mund të kemi në sistemin e drejtësisë. Pavarësisht domethënë se çfarë mund të shkruajnë gazetat, pa u verifikuar dhe pa u verifikuar, e ka plotësuar Zën Gjinea me dorën e saj. E ka dorëzuar në LKP. Pavarësisht, to mund të dhe del, që nga 9200 euro që merr në vit, nuk kur them Zën Gjinea them të gjithë, se nuk e kemi. Po më kanë dhënë gazetat me emra, nuk ka. Dakor, në rregull, po. Unë më nuk se kam unë Lefterian se ka Perëndia. Po kur e kam parë me ti, ne shikojmë si avokat apo si, domethënë si jurista, ne mund të flasim që të gjithë gjyqtarë vendimet e tyre mund të kemi të janë të një niveli. Do filloj vetingu, do shikohet. Si ta justifikoj ti? Që ka 7 herë, ka më i varfë e fillon 7 herë më shumë se sa rroga, 120.000 euro çdo vit e ka shtuar pasuri, dhe më i madhi e ka 16 milion euro. Nëse si pasurisë është gjë tjetër, unë po flas nga ana profesionale, ne si jurist në çdo proces gjyqësor që marr pikërisht dhe me këto emra që ju përmendni, se mund të ketë dhe shumë të tjerë emra të cilës janë përmendur, por që janë pjesë e gjyqësorit, mund të themi që kanë dhënë vendime shumë të drejta që ato kanë ngelur dhe në fuqi nga gjykata e lartë dhe nuk janë shfuqizuar. Funksionon. Unë shikoj nga ana profesionale. Funksionon në rregull Shoqata e avokatëve penalist. Po, Shoqata e avokatëve penalist ka kryetar zotin Sajmir Visha që është një nga penalistët më të njohur në Shqipëri, por dhe në shtetet të tjera, pasi ka marrë pjesë në procese ndryshme në shtetin si italian, në Kosovë, në Belgjikë, në raste të ndryshme të proceseve penale. Mund të themi që gjithë vite ka organizuar dhe ka bërë takime shumë të vlefshme për juristët. Një nga këto takime dhe evente mund të përmendim Toga Art, e cila është një event që bër i ka tërhequr vëmendjen e gjithë televizionit. Po. Ky event përcjell më tepër idenë që të gjithë juristët më të mirë dhe më të famshëm, të cilët kanë dhënë kontribut të veçantë në Republikën e Shqipërisë, pikërisht në fushën e legjislacioneve dhe proceseve të tjera, të gjithë të cilët kanë një eksperiencë goxha të madhe, ne mendojmë që ato duhen trajtuar në mënyrë të veçantë, dhe pikërisht nëpërmjet Togës së Art, ne atribuojmë dhe ju japim një çmim këtyre personave, si që ishte kjo që bëm për para një muaj, dhe u zgjodhën, pra e gjitha bëhet me proces votimi elektronik, u zgjodhën 5 avokatë, ndërmjet tyre dhe një person i cili ka ndruar jetë, mund themi që dhe ato përmenden dhe vlerëson nga Shoqata e Avokatëve Penalistë. Mund themi që dhe në këtë event që ne zhvilluam, pikërisht kyçe dhe kryesore ishte edhe vetingu, pasi ne u folëm, të gjithë personat folën aty pikërisht për këtë temë, që është një temë shumë e nxehtë këtë periudhë, dhe është bërë traditë që vit për vit të zhvillohet eventi Toga Art. Toga Art, kjo është një arritje dhe një risi. Unë da të kaloj tek një temë tjetër. Po ta shikosh që neve kemi krijuar shtet paralel. Kemi dhënë paga të dyfishta ose kemi ligje të tilla, dhe shumë ish zyrtar shteti e kanë fituar të drejtën e tyre që janë padrejtë të punojnë për gjykata. Si e quajmë këtë proces? Largimet nga puna ne në fakt dhe si unë dhe si përfaqësuese sindikatave të Shqipërisë, të Bashkimit Sindikatave të Pavarura të Shqipërisë, ne shohim domethënë me shumë vëmendje dhe përpiqemi të udhim në ndihmë të gjithë personave të cilët largohen në mënyrë të padrejtë nga puna. Dhe kjo historikisht në Shqipëri ndodh në proceset e ndryshimeve politike
dhe në ndryshimin e qeverive, dhe mund të themi që kjo ka një kosto shumë të lartë financiare për shtetin shqiptar, pasi për të njëjtin pozicion pune duhet të paguen patjetër dy persona. Një person i cili fiton ndër shpërblimin nga gjykata, që është hequr në mënyrë të padrejtë pasi nuk zbatojnë procedurat e largimit nga puna, dhe një person tjetër i cili vendoset në një person i ri i cili vendoset në këtë pozicion pune dhe përfiton pagën që do të merrte për punën që kryen. Pra, ne mendojmë se kjo është një kosto shumë e lartë që ngarkon buxhetin e shtetit. Dhe nuk duhet të ndodhi që për shkak të ndryshimeve politike njerëzit të largohen në mënyrë masive nga puna. Ne ju ofrojmë shërbim ligjor falas, i përfaqësojmë dhe qytetarët. Dhe kanë fituar. Dhe kanë fituar, po, dhe kanë fituar. Qartë. Po ta shikosh sindikatat edhe anatemore, por edhe mbështetje. Si juriste, si kështu, e kemi në shtylla juridike të rregull të sindikatëve në Shqipëri? Unë përfaqësoj bashkimin e sindikatëve të pavarur të Shqipërisë dhe mund të them që është një nga nuk e vënë dyshim që gjithë të mëdha të cilat kanë kontribuar në rrëzimin e komunizmit në Shqipëri, kanë një histori shumë. Sidomos zoti Gzim Kalaja i cili ka qëndruar atje historik në mbështetje të punojësve për kontratat e tyre për gjitha për këto. Për kontratat kolektive, ne luftojmë shumë për lidhje të kontratave kolektive. Në rastet të konflikteve ne mundohemi të zgjidhim ato me marrëveshje, pasi dhe Konfederata e Sindikatave Botërore, që është me qendër në Bruxelles, që ka 160 milion antar, dhe ato synojnë zgjidhjen e konflikteve të ndryshme për punëtorët, për të mbrojtur të drejtat e tyre me anë të dialogut social, për anë tavolinën e bisedimeve. Dhe nëse nuk do të realizohet kjo zgjidhje me marrëveshje, atyre kryesore dhe fundit, pra arme fundit, do të jetë protesta apo greva, të cilat to, edhe këto kanë kosto dhe duan një organizim shumë të madh. Ju a keni arritur qëllimin që kontratat kolektive të zgjidhin si duhet? Po, ne kemi pasur shumë raste të kontratave kolektive të cilat kanë pasur dhe ngërce dhe probleme të ndryshme, por që në kuadër të marrëveshjeve bilaterale me pundhënësit apo me institucionet të tjera, ne kemi arritur të zgjidhim dhe në tavolinën e bisedimeve. Sipas që e një juriste e maturuar, në cilën sektor ende nuk funksionon sindikata, dhe pse nuk e krijojmë ne vetë? Mund të them se në sektorin privat është diçka më e vështirë për krijimin e sindikatave, pasi vetë pundhënësit nuk lejojnë që të krijojnë sindikatat. Ne kemi dhe konventat të ILO-s dhe kemi përkrajen edhe të Konfederatës Botërore të Sindikatave që duhet patjetër të futen dhe të krijojnë sindikatat dhe në sektorin privat, në fushën e fasoneve dhe në fusha të tjera të cilat janë me pundhënës të huaj. Mund të përmendim. Kemi fasone që kanë 1000 të punësuar. Kemi. Po, mund të përmendim firma të ndryshme të huaja, të cilat vinë në Shqipëri, hapin bizneset e tyre dhe nuk lejojnë në asnjë mënyrë krijimin e. Si e zgjidhim këtë gjë? Sepse kjo do të thotë që mos kemi sindikata. Jo, nuk është fajin sindikatave. Po, se kemi dy realitete. Fasonet e këto nuk e lejojnë. Në minera, në këto kemi sindikatat shqiptare. Në minera mund të themi që në naftë apo në naftë jo, s'kemi. Në minerat mund të themi që është sindikata e parë krijuar në Shqipëri dhe ka një organizim shumë të mirë, gjithashtu dhe punëtorësit që operojnë në këtë fushë janë të huaj, janë ndërmarrje të huaja që kanë ardhur nga shtetet e huaja dhe kanë investuar në Shqipëri. Dhe mund të themi që ato e zbatojnë pik për pik marrëveshjet e kontratave kolektive në lidhje me pagat, me orët e punës, me kushtet e punës, sepse janë shumë të rëndësishme për të shmangur rreziqet që mund të ndodhin nga aksidentet në punë, gjithashtu dhe për shpërblimet e fundvitit. E përmend për shpërblimet e fundvitit sepse kemi sektorin publik, për shembull, të cilët sindikata arsimi kushtantare e bashkimit kanë 3 vjet, vileun 10 që janë mësuar. Nuk e marrin shpërblimin pagën e 13. Teoria të rrogë 4, rrogë 12. Megjithse paga 13 quhet, megjithse është parashikuar dhe në kodin e punës që duhet t'u jepet. Megjithatë, të gjitha këto ditë, kjo sindikat, pra sindikata e arsimit me president zotin Nevruz Kapteli, ka vazhduar të negocojë për dialog me Ministrinë e Arsimit dhe shumë shpejt do t'i japin një përgjigje për të pranuar kjo si shpërblim për këtë vit. Si dalim nga spirala neve, sepse kemi në Rusë kapitel në cili vetë dhe atje mbledh njerëz, nga ana tjetër kemi Xhefer Dobrushën që vetë dhe shuan.
siç na ndodhi në parlament, kishim një në para parlament, kishim një shoqat që donin mos vinin plerat, dolën në investitorët e plerave, kishim më shumë lekë, kishim më shumë ashtu dhe i shuar në shoqërinë civile. Në fakt kjo është një aleancë krijuar midis të dyve dhe kanë shkruar kontratën kolektive me ministrin. Po, me 30 mësues nuk tundet Lenita Nikola. Jo, kjo është në tepër para lajmërim për krimin e, për vazhdimin e një proteste. Ju e dini që drejtorët e shkollave gjithë ato i kanë një politikë. Jo, megjithse do të theksoj atë që megjithse u bë dhe kjo si një grev paralajmëruese, vetë ministria pa të arsyeshme që të ulet tavolinën e bisedimeve, pa përshkallëzuar protestën. Çfarë do të korrigjojmë urgjentisht, se ju shikoni që ILO ka standarde, ka ashtu, ka sindikata kudo. Neve në sindikata që atë frimën që Gzim Kalaja, të gjithë e kishim, gjatë gjithë kohës, rëzonin që e ri, kishin aksion politik, pra neve aksionin politik në ka marrë një organizatë e majtë, komuniste që i hetë shantë në kokë ministrës arsimin. Dhe sindikata ri, do në den një gazetar pianet dhe i sulmon që pse përgojnë ato 1.000 lekë të vjetra për sindikatës. Unë do të theksoja, do të shtrohet, më thonë, si qëllim. Nuk është ideja që ne duhet të krijojmë show për edhe në rastin e zonjës së ministrit të Lindita Nikollës. Nuk mund ta mendoj që ajo është një lëvizje apo një aksion. Dhe nuk mund të barazohet me lëvizjen sindikale apo edhe me të organizatave të tjera, sepse nëse do të krijosh një protestë, duhet së pari të ndërgjegjësosh popullsinë apo pjestarët të cilët duan marrë. Do të kërë shkrymën, njëve u më gëmë frima. Jo, dhe nuk jam dhe me iden tjetër që ne duhet pa tjetër se sindikat të rëzojme të bëjmë ndryshime politike. Jo, sindikata është për të mbrojtë për të drejta dhe punëtorve. Dhe sa e që shkelin të të drejta, atyre pa tjetër sindikata duhet jetë në këmbë për të mbrojtur të drejta të tyre. Kush janë më të rëndësishmet? Më të rëndësishmet janë dhe si nga Konfederata Botërore e Sindikatave, është pikërisht siguria dhe shëndetin në punë, sepse mund të themi që mund të jenë me mira aksidentet në punë të cilat rrezikojnë jetën punëtorve. Pra, në këto drejta themelore të tyre, ne duhet të mbrojmë ata punëtorët. Po ta shikosh ashtu vetëm në kanalin e ligjit, ligji në tunelin në Firenze, ashtu Firenze Marseille tani, kanë dhe kutishin veta. Në aksident në punë, s'ka që punë një. Po, nëse do të jemi të kujdesshëm në zbatimin e kushteve të sigurisë dhe shëndetit në punë, atëherë do të jetë të vetë një ligj që të mbrojë edhe kur ka aksident, edhe kur ka fatkeqësi, se fatkeqësia është pjesë e jetës. Çfarë plani keni ju si sindikat për të shtrirë në këtë vitin 2017? Edhe ne presim që ose për sindikatat për 2017-ën ne të vazhdojmë akoma në rilidhje të kontratave të reja kolektive të punës, edhe në sektorin e administratës publike. Duhet të vazhdojmë negociata dhe me shtetet të ndryshme në për krimin e fushave të ndryshme të bashkëpunimit, sepse ne pothuajse me gjithë rajonin kemi marrëdhënie shumë të mira dhe bashkimi i sindikatave të pavarur të Shqipërisë është vlerësuar nga të gjitha këto shtetet e rajonit për punën e mirë që ka bërë këto vite. Madje mund të theksoj që për herë të parë 25 vjet unë si kandidate mora pjesë dhe u zgjodha në si antare e Komitetit Ekzekutiv të Grave të Perkut, i cili është një forum për Europën Jug-Lindore. Pra, për herë të parë Shqipëria merr pjesë në këtë forum me drejtat plota dhe si antare e këtij komitetit të forumit të Grave dhe do të vlerësohet shumë bashkëpunimi dhe në të gjitha shtetet me të gjitha shtetet e Europës. Pra, mund të them që në arenën ndërkombëtare, Bashkimi i Sindikatave të Shqipërisë ka bërë goxha punë, edhe pse këtu në Shqipëri nuk vlerësohet edhe nuk pasqyrohet shumë nga media. Jo, pasqyrimi në media ka edhe ajo. Ja, ky pasqyrimi në media është edhe kjo që themin edhe. Sepse ja nëse dinim që një zonjë ndërruar është në këtë. Dhe ky pasqyrimi në media është. Ideja është këtu që të majtët e kanë si traditë të lashtë që krijojnë bashkime personale paralele dhe juve nga ky rrezik nuk u nxjerrin mediat dhe kanë frikë, sepse del arsimi krijon dhe të brushën, del nafta krijon një tjetër, sa herë juve ngrini zejnë ato krijon një forum paralel. Mund të themi se në Shqipëri liria sindikale dhe konventa për të krijuar dhe për të organizuar sindikatat është në majet më të larta të saj, pra ka shumë lehtësira për krijimin e sindikate, por ajo që është kryesore është se sa kontrata kolektive realizon dhe sa kontrata kolektive ti depoziton në Ministrinë e Punës. Unë të falenderoj që të kisha studio, nuk kam më tepër se shte. Falenderoj dhe ju për ftesën.
të ndërruar të diskutojmë, ishim studio me Ariola Alika, këta avokatët ndërruar, që merret edhe me çështje penale dhe me civile dhe me hallet atyre që heqin nga puna, kur mbi gjitha është një sindikaliste e cila është në forumet më drejtuese të sindikatave botërore dhe sindikatave europiane, po që kërkon të na sjellë një frym të re. Faleminderit për momentin.